Përshëndetje, doktor. Mirë se ju qetëm. Televizioni Syri ka vendosur mbi dhurë këtë mirënjohje në nderem të punës tuaj për kaq vite. Faleminderit shumë televizorit. Mirë. Qysh nga feminia unë kom pas një dëshirë, për profesionin e mjekut, profesionin e mantillin e bardh, dhe nga dëshira për shkollës mesme, njëherë kom konkurua në fakultetin e mjekësisë. Aty jam pranu si student i rregullt, kom kryer studimet në fat të rregullt në fakultetin e mjekësisë në Prishtinë. Pas kryerjes së fakultetit të mjekësisë, viteve 80-ta, me njëherë, posa kom kryer fakultetin, ditën e nesërme jam pranuar në qendrën medicinale së Greza në Gjakovo. Pasi kom fillu punën në shtëpinë e shëndetit, në kohën time, domethënë vitit 81-82, ishim shumë pak mjek, kishim punë shumë, kishim punë edhe në qendër, edhe në përfshatra, kishim shumë kujdestari, po kushtet atëherë nuk kanë qenë sikur tash, si qytetarët tash kanë makina, vinë me urgjencë, atëherë s'kanë pas makina, u dashim me shku në për shtëpia, në për vizita shtëpiake, në për fshatra. Po në ishim në qendër, në shtëpi shëndetit, mas ditën në për fshatra, 4 orë një konkret 6-7 mjek, dhe kolegë mi, dhe po e kem përballu disi. Kushtet kanë qenë bukur të vështira, nuk ka pas aparatura që kur ka tash, dhe pasi kom kryer stazhin e mjekut përgjithshëm në ambulancë, 3 vjeçar, dikun 4 vjeçar, kom fitu drejtën për me shku në specializim. Specializimin e kom marrë në spitalin Renales së Grezda, lamin e mjekësisë interne. 2 vite kom qenë në Gjakovo në atë kohë, ishte ashtu mos i kem marrë vendimin për Ministrisë Kosovës në atë kohë. Dhe mas 2 vite tjerë kom vazhdu në Zagreb, në fakultetin e mjekësisë në Zagreb në Rebro. Aty kem qëndru 2 vjetë. Pas 2 vjetë në nështru provimin specialistik dhe me sukses e kom kryer. Njëjtën kohë, në atë kohë kom kryer edhe studimet postdiplomike në Zagreb, në lamin e gastroenterologjisë, ku e ushtreja zanot për atë deta edhe tash, dhe me njëherë jem punësu prapë në spitalin e Gjakovës. Kom punu rreth 20 vite, 40 vite, në repartin internistik, kemi kontribu mjaft, kemi punu shumë, kemi konë pak internista, për punë kemi të regu mjaft. Puna me pacienta, puna me aparatura, kom ushtru punë në ultrazon, kom punu shumë, kom punu shumë me gastroskopi, kemi qenë kretë unë edhe një kolegë tjetër, në më thënë numri jonë ka qenë shumë i vogël, punë kem pas shumë. Krahasim me kohën e tash, kur kam mjek mjaft ka. Gjithë kjo ka zgjatë afër 40 vite. Për sfidat më të kujtime kështu më të vështira, kanë qenë koha 85-ta, ku kam qenë mjek në ambullancë, kujtohet kur ka qenë një borë modhe, përmi 2 metra, dhe u dashtë mu shpërnda në përfshatra, në imi nisë me një nivë të komunës, dhe në dikun të kronisë në gazon bora, me që aty, ke fletë një shtëpit, nesit kemi vazhdu kohëm deri në Batush. Në Batush më leqë për në shetë, sa ato fshatra kom pënu në atë kohë, me qantë në përbor, pa kur gjohë, atë makina, as kur gjohë s'ka pas lëvizja. Ma dhej, koha helbime ka qenë të në Gjakovo, shumë një sfit për një. Tash kohën e fundit koha pandemisë, po me gjithë atë kem përballu sa është. Mesazhi im për gjeneratat e reja është që s'pojt ta kenë vullnetin për punë, kushtet i kanë shumë më të mira se na, aparaturat i kanë shumë më të mira, kushtet për trajnime jashtë vendit i kanë shumë më të mira, vetëm duhet me dashur punën, me u përkushtuar shumë dhe kanë sukses i kanë qenë i pashmangshëm. Për mua kjo është një gëzim i veçantë, ju falenderoj shumë që ju keni marrë këtë iniciativë, me na bëjë këtë mirënjohje që për ne është shumë domethënëse. Dhe ju përgëzoj shumë për këtë punë, edhe pse ndoshta për dikujt tjetër s'kem pas, ju jeni të parë që po bëni këtë.